Surja e Ra'd, Mekkase, 43 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit. Elif, Lam, Mim, Ra. Këto janë vargjet e librit, Kuranit. Ajo që të është shpalur ty, Muhammed, prej Zotit tënd, është e vërteta. Por shumica e njerëzve nuk e besojnë. Allahu është ai që qiejt i ka ngritur me shtylla, të cilat nuk mund t'i shihni, e më pas është ngritur mbi fron. Ai ka nënshtruar diellin dhe hënën. Të gjitha këto rrotullohen për një kohë të caktuar. Ai i drejton të gjitha çështjet dhe i shpjegon në hollësi shpalljet, me qëllim që ju të bindeni se do të takoheni me Zotin tuaj. Është ai që e ka shtrirë tokën, duke krijuar në të male dhe lumenjë, dhe për çdo lloj fruti, ai ka krijuar nga një çift. Ai ka bërë që nata ta mbuloj ditën. Me të vërtet, në këto ka shenja për njerëzit që mendojnë. Në tokë ka vise që janë të lidhura njëri me tjetrin. Ka kopshte të mbjella me hardhi, ka ara dhe palma me një pip ose shumë pipa, të cilat ujiten me të njëjtin ujë, por disa nga frutet i bëjmë më të shijshme nga të tjerat. Padyshim, në këto ka shenja për njerëzit që kanë mend. Nëse ti Muhammed çuditesh nga idhujtarët, janë vërtet të çuditshme fjalët e tyre. Vallë, pasi të bëhemi dhe, do të krijohemi vërtet për sëri? Këta janë ata që nuk besojnë në Zotin e tyre, dhe në qafat e të cilve do të ketë vargonjë. Këta janë banorët e xhehenemit, në të cilin do të qëndrojnë për herë. Ata të kërkojnë ty me ngut të sjellësh të keqen para së mirës, ndonë se para tyre ka pasur shumë dënime shembullore. Zoti yt është falës për njerëzit, pavarësisht gjunaheve të tyre, por, në të vërtet, Zoti yt është edhe i ashpër në dënim. Jo besimtarët thonë, sikur ti ishte dërguar ati një mrekulli nga Zoti i ti. Në të vërtet, ti je vetëm paralajmërues. E për çdo popull, ka udhërrëfyes. Allahu e di se ç'mbart çdo femër, dhe e di sa shkurtohet e sa zgjatet koha e lindjes. Çdo gjë tek ai është me mas. Ai i di gjërat e dukshme dhe të padukshme. Ai është i madhi, i larti. Për atë, një lloj është, si ai prej jush që flet me vete, edhe ai që flet me zë të lartë, si ai që fshihet natën, edhe ai që ecën ditën. Njeriu ka për cielës engjëj, para ti dhe pas ti, që e mbikëqyrin atë me urdhërin e Allahut. Me të vërtet, Allahu nuk e ndryshon gjendjen e një populli, derisa ata të ndryshojnë çka në vetë vete. Kur ai dëshiron të ndëshkoj një popull, askush nuk mund të pengoj atë, dhe ata, përveç ti, s'kan as një ndihmës. Ai ju atregon juve vetëtimën, duke ju bërë të friksoheni e të shpresoni. Është ai që krijon re të rënda me shi. Bubullima e madhëron atë me falenderim, por edhe engjëjt nga frika ndaj tij. Ai i dërgon rufet dhe godet me to këtë dojë, dhe ata përsëri diskutojnë për Allahun, ndërkohë që ai është i ashpër në ndëshkime. Vetëm për atë është lutja e vërtet, kurse idhujt, të cilëve jo besimtarët u luten në venda Allahut, nuk u përgjigjen lutjeve të tyre, as pak. Rasti i tyre është si rasti i atij që i zgjat duart tek ujë për t'i ardhur tek goja, por ai kurrësi nuk i vjen. Lutja e jo besimtarve është e kotë. Allahut i përulet në sejdë gjithçka që gjendet në qiej dhe në tokë, me hir a me pa hir, si dhe hijet e tyre
i përulen në mëngjez dhe në mbrëmje. Thuaj, kush është Zoti i qijeve dhe i tokës? Dhe përgjigju, Allahu. Thuaj, a mos vall ju zgjidhni për mbrojtës në vend të tij, ata që nuk mund t'i sjellin vetes as dobi as dëm? Thuaj, a janë të njëjt i verbri dhe ai që sheh? Ose, a janë njësoj terri dhe drita? Apo ata i dhujtarët i veshin Allahut ortak, të cilët krijojnë siç krijon ai? Kështu që krijimi u ngjan i njëjt atyre i dhujtarëve. Thuaj, Allahu është krijuesi i çdo gjëje dhe ai është i vetmi ngavnjimtari. Ai e zbret shiun nga qielli, prandaj rrjedhin lumejt me mas, dhe rrjedha bart mbeturinat mbi sipërfaqen e ujit. Edhe zgjyra, kur e shkrin njerëzit në zjarr që të bëjnë stoli ose vegla, është mbeturin si ajo. Kështu, Allahu jep shembullin e së vërtetës dhe të së pavërtetës. Mbeturinat hidhen, ndërsa ajo që u shërben njerëzve mbetet në tokë. Kështu Allahu i shpjegon shembujt. Për ata që i përgjigjen Zotit të tyre, është përgatitur e mira e madhe. Ndërsa ata që nuk i përgjigjen atij, sikur të ishte e tyre gjithçka që gjendet në tokë, madje edhe një herë aq, ata do ta sakrifikonin atë për të shpëtuar. Njerëzve të tillë u është përgatitur llogari e rëndë, dhe strehimi i tyre është xhehenemi. E sa shtrat i shëmtuar që është ai. Vall, ai që di se ajo që të është shpallur ty, Muhammed, nga Zoti yt, është e vërteta, a është njësoj me atë që është i verbër ndaj këtij fakti? Vetëm njerëzit që kuptojnë ja vënë veshin kësaj. Këta janë ata që i përmbahen beslidhjes me Allahun dhe nuk e prishin premtimin. Dhe ata që mbajnë lidhjet familjare që ka urdhëruar Allahu të mbahen, që kanë frikë Zotin e tyre e i frikësohen llogarisë rëndë. Dhe ata që durojnë për të fituar dashurinë e Zotit të tyre, që falin namazin, që ndajnë fshehurazi dhe haptazi nga ajo që ua kemi dhënë ne, dhe që të keqen e kthejnë me të mirë. Këtyre u takon shpërblimi në shtëpinë e fundit, xheneti i Adnit, në të cilin do të hyjnë ata dhe besimtarët e ndershëm prej prindërve të tyre, grave dhe pasardhësve të tyre. Dhe engjëjt do të hyjnë tek ata nga çdo derë e xhenetit, e do t'u thonë: shpëtimi qoftë mbi ju për durimin që keni treguar në jetën e kësaj bote. Sa vend banimi bukur që është ky. Sa për ata që shkelin beslidhjen me Allahun, pasi janë zotuar për atë e që këpusin lidhjet familjare që ka urdhëruar Allahu të ruhen dhe bëjnë çrregullime në tokë, mbi ta rëndon mallkimi dhe përfundimi i keq. Allahu ja shton furnizimin kujt doj dhe ja pakson kujt doj. Jo besimtarët i gëzohen jetës së kësaj bote, por jeta e kësaj bote në krahasim me botën tjetër është vetëm kënaqësi kalimtare. Jo besimtarët thonë: pse nuk i dërgohet ati Muhammedit a.s. një mrekulli nga Zoti i ti? Thuaj: me të vërtet, Allahu shpije në humbje ata që ai do, ndërsa u dhëzon në rrugë të drejtë ata që kthehen tek ai. Ata që besojnë dhe zemrat e të cilve, kur përmendet Allahu, qetësohen. Vërtet, zemrat qetësohen në përmendjen e Allahut. Për ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, ka çdo mirësi dhe vendbanim të mrekullueshëm. Dhe kështu, ne të dërguam ty tek një popull, para të cilit kanë kaluar shumë popuj,
që ti tu lexosh atyre shpalljen që të kemi dhënë, sepse ata nuk e besojnë të gjithë mëshirshmin. Thuaj, ai është Zoti im, s'ka Zot tjetër përveç ti, tek ai mbështetem dhe tek ai kthehem. I dhujtarët e Mekës thonë, sikur të kishte një kuran me të cilin të lëviznin malet, ose të coptohej toka, ose të flisnin të vdekurit, që të besojmë Muhamedin. Jo, e gjithë çështja i takon vetëm Allahut. Val, a nuk e din ata që besojnë se sikur të donte Allahu, do t'i kishte udhëzuar të gjithë njerëzit në besim? Kurse jo besimtarët e Mekës, për atë që kanë bërë, vazhdon t'i godas shkatërimi apo të bjerë pranë shtëpive të tyre, derisa të kryhet premtimi i Allahut. Nuk ka dyshim se Allahu e kryen premtimin e tij. Edhe para teje janë tallur me të dërguar. Andaj un u kam dhënë afat atyre që kanë mohuar e pastaj i kam dëshkuar. Eh, si ka qenë dënimi im. Vall, ai që është mbi kqyrës për çdo kënd se çfarë punon, a është njësoj si idhujt që s'dëgjojnë e s'shohin gjë? E megjithatë, ata i shoqërojnë Allahut zotat të rrem në adhurim. Thuaj, më tregoni emrat e atyre idhujve që ia bën shok Allahut, apo ju po e njoftoni atë për ndonjë gjë që ai nuk e di në tokë, apo thoni vetëm fjalë boshe? Jo, por jo besimtarve, dinakërit e veta u duken të hijshme, ata janë larguar nga rruga e drejtë. Për atë që Allahu e shpije në humbje, s'ka udhërfyes. Për ata ka dënim në këtë jetë, por dënimi në jetën tjetër me siguri është edhe më i ashpër. Për ata s'ka mbrojtës nga dënimi i Allahut. Xheneti që u është premtuar besimtarve është i tillë që nëpër të rrjedhin lumenj. Frutat dhe freskia e tij janë të përhershme. Ky është fundi i besimtarve, kurse fundi i jo besimtarve është zjarri. Ata të cilve ua kemi zbritur librin, gëzohen për atë që të kemi shpallur ty. Dhe ka disa prej grupeve që mohojnë diçka prej ti. Thuaj, mua më është urdhëruar që ta adhuroj vetëm Allahun dhe që të mos i shoqëroj atij asgjë në adhurim. Vetëm atij i lutem dhe vetëm tek ai kthehem. Ja, kështu, ne e kemi zbritur Kur'anin në gjuhën arabe për të qenë si gjykim për njerëzit. Por, nëse ti ndjek dëshirat e tyre, pas dijes që të ka ardhur, ti nuk do të kesh as ndihmës, as mbrojtës prej Zotit. Vërtet, edhe para teje ne kemi sjell të dërguar, të cilëve u kemi dhënë gra dhe pasardhës. Asnjë i dërguar nuk ka sjell me vete asnjë mrekulli, përveç se me lejen e Allahut. Çdo periudhë e kohës ka librin e vet ku është shënuar caku i saj. Allahu fshin çfarë të doj, e ngulit çfarë të doj në këtë libër, dhe tek ai është libri amëz. Edhe nëse ne të tregojmë ty nga dënimi që u kemi premtuar atyre, apo ta marrim shpirtin më parë, detyra jote është të kumtosh shpalljen, se llogaria është te ne. A nuk e shohin ata se ne po u azvoglojmë tokën nga skajet e saj? Allahu gjykon, dhe askush nuk mund ta thyej gjykimin e tij. Ai është i shpejt në llogari. Dredhi kanë bërë edhe ata që kanë qenë para tyre, por Allahu është zotërues i të gjitha dredhive. Ai e di çfarë fiton çdo njeri, dhe mohuesit do ta dinë se për këtë do të jetë përfundimi më i mirë. Jo besimtarët thonë, ti nuk je i dërguar. Thuaj ju, o Muhammed, mjafton Allahu për dëshmitar midis meje dhe jush, dhe ata
që kanë dieni për librin, besimtarët Çifut dhe të krishterët të asaj kohe.